Duke shku rrugës për Fier dhe më vjen kjo video nga Luli. Ora me, kishe bëtë kjo Luli, e? Po mër Lul, si mos pys për ty? Na thave sytë, mër zotni. Po si thanë, vdiq Luli, vetëm unë se besova, se e di që ti je i pavdekshëm. Stres zero, gjumi top, 7 e 7 po 42 e se lu topi. Ku ka mër vdekje i të afrohet ty, mër Lul, vetëm kur dole dhe the jam gjallë, ty thash mos po rren tash. Ja më ku e ke Lulin? Me Oriola Pampurin, me demokratët e Euroatlantik, në Alidem jemi. Takim për zgjedhjet. Sot kam qenë në Shkodër, dje në Tiranë me kandidatë tjerë. I ndeze motorët, ha? I madhi e, po shyqyr mër Lul, shyqyr dhe bravo Oriolës edhe Euroatlantikëve që s't'kanë lënë vetëm, se misioni yt për të largu mu duhet vazhdoj. Plus që kush vjen me ty fiton, edhe kur hum fiton. Prandaj forca. Këtu jemi, më Ramë. Po ti ku je, më Rame? Aty ku më ke lënë, Lul. Aty. Si për çadrës tate. E, qa kohë ishte, ha? Ti poshtë meje duke këndu hymnin kombëtar dhe unë që punoja lart me zërin tënd në sfond. Pastaj marrëveshja për të dalë krah për krah nga çadra me ballin lart, flokët si gjithmonë pik edhe me atë xhepin tat plot me mesazhet e dokut tënd që të qonte zemra në iPhone. Ec, më Ramë, dil nga bodrumi. Mos rri në bodrum, pse ke frikë, më Rame? Po normal o burr, normal jam trem se ti do fitosh prapë, Lul. Po halal, halal se e meriton, vetëm bëhu i gjallë, bëhu i gjallë, më burr. Bëhu i gjallë, mos mundatesh ti. Hajde, vllai. Forca, forca, demokratët euroatlantik. Erdhi dita. Rama ik.